Ka po më dëgjon, a ka përfunduar takimi mes liderve? Përshëndetje, takimi nuk ka përfunduar, mirëpo ka shkuar një pauzë, do të thoja politikisht të detyruar, për shkak se kryetarët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa dhe homologu i tij nga Lëvizja Vetëvendosja Albin Kurti nuk kanë arritur marrëveshjen e shumë pritur që do të arrihej për sot. Zotri Mustafa, kur është larguar nga takimi me Kurtin, ka thënë se do të përshkojnë për një ndërprerje gjysmë orëshe, pra 30 minutë, që edhe më pas do të rikthehen në takimin që ka nisur në orën 2 të ditës. Përndryshe ka pasur edhe zhvillime tjera rreth këtij takimi. Kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje, një herë është kandidat për kryeministër Albin Kurti, thasë do të para takimit me homologun e tij nga LDK-ja, zotëri Mustafën, thasë se marrveshja do të nuk e tha direkt se marrveshja do të arrihet sot, mirë po sipas Kurtit tashmë dihen disa parametrat e qeverisë së re, nëse veç arrihet marrveshja finale mes Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe Lëvizjes Vetëvendosje, e ato janë në një qeveri me 12 ministri, ndërka që sipas Kurtit janë bërë do thotë marrveshja mes së tyre është se tashmë 100% të programeve të programit qeverisë është ngërshëtuar mes dy partive politike dhe se tash mbetet vetëm ndarja e hisës në ministri për shkak se logjikisht me ndarjen e re do thotë prej 12 ministrive 5 i takojnë Lëvizjes Vetëvendosje, 5 Lidhjes Demokratike të Kosovës, ndosë LDK-ja kërkon më shumë, dhe dy ju takojnë në minoriteteve më saksisht serbëve të përfaqësuar nga lista serbe dhe të tjerëve turqëve, romëve dhe bosnjakëve. Unë kam folur me deputetën nga komuniteti bosnjak Emilia Recepi, ajo tha se dje me Kurtin u shmarrur vesh që ministria që ju takon komuniteteve do të takojë bosnjakëve, për shkak se sipas saj tashmë janë 3 deputetë nga kjo pakicë. Ndryshe po ashtu edhe në paraprakisht do thotë sot gjatë ditës në kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Agim Veliu, që është një nga njerëzit më transition politik të kësaj partie, kur po bënin homazhe me, do thot, kolegë tjetë të LDK-s të vari i presidentit Ibrahim Rugova, ai u shpreh se jo fort optimist se mund të ketë marrëveshje do të thotë sot, mirë po sipas tij, sipas Veliut, disa gjëra janë arritur dhe disa të tjera pritën për të arritur sot, ndërkaq kur është pyetur më direkt se kur do të arrihet marrëveshja, ai ka thënë se nuk e di saktë. Po ashtu zotri Veliu ka folur edhe për çështjet për relacionin që ka Albin Kurti, pretendenti për kryeministër nga ky koalicion me ish-presidentin Rugova dhe ndonse ai për shkak se ai kur nuk ka shkuar te varri Rugovës për ta kujtuar qoftë për ditëlindje, qoftë për data tjera të shënuara, zotri Veliu ka thënë se i mbetet individualisht Kurtit dhe të tjerëve që të tregojnë kulturën e tyre për ta nderuar figurën e Ibrahim Rugovës. Pas 30 minutash rikthehet prap takimi i të mbledhjeve të LDK-s, të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe Lëvizjes Vetëvendosje dhe më pas do ta shohim se nëse këta do të thotë të paktën do të merren vesh se si do të ndojë ministrit për shkak se gjasat për marrëveshje sot janë të pakta. Thank you.